Art dhe emocione muzikore vinë sonte në mbrëmje në sallën e madhe të Universitetit të Arteve përmes koncertit Duo Piano. Pianistët e njohura Silvana Skënderi dhe Fjorda Veizaj do të dhurojnë një buqet performancash duke sjellë një repertor të pasur me vepra të kompozitorëve më të njohur europiane jo vetëm. Repertori është i larmishëm, pikërisht për të dhënë nocionin e Europës, siç është vetë me një diversitet të madh, me një larmi vendesh, kulturash, traditash. Do të filloj me një vepër të kompozitorit shqiptar Vaso Tole, Pentatonik, pastaj do të vazhdoj me Grand Rondon e Schubertit për 4 duar, më pas me Felix Mendelssohn Bartholdy, një kompozitor gjerman. Është një cikël për 5 pjesësh i kompozitorit impresionist francez Maurice Ravel. Muzika si një gjuhë universale që bën bashkë botën, këtë herë ka bërë bashkë 2 pianistet, të cilat përmes tingujve elegant të pianos do të përcjellin një përvojë unike. Do ta quaja një shkallë të lartë për sosmërie të interpretimit, sepse muzika me 4 duar është zhanri i muzikës së dhomës. Dhe çdo instrumentist ka individualitetin e vet kur luan, ka ato veçoritë e veta, por loja në grup kërkon një kimi artistike. Ky koncert zhvillohet në kuadër të Javës Kulturore të Europës dhe do të jetë i hapur për çdo që dëshiron të përjetojë emocionet e muzikës së dhomës.